Të dashur pjesëmarrës, kam ardhur me qëllimin që të flas konkretisht. Nuk jam i prirë ndaj teorive. Dhe për të filluar konkretisht, më duhet të them se janë tre ose katër aspekte të cilat duhen ndryshuar me çdo kusht për të krijuar bashkimin ton. Pa bashkim s'ka asnjë vlerë. Në qoftë se individet e saktuar bashkimi ju krijon frikën se nuk do të triumfojnë personalisht, nuk vlejnë. Politika është luftë idesh dhe ide dalin nga individi. Idet e vjetra s'vlejnë. Këtu kanë frikë nga idet e reja. Jo tani. 100 nga 25-a. Edhe kjo është inerci. Çfarë kam konstatuar unë? Jam duke shkruar për mbase do të një vit. Këto janë ato monarkitë që kanë kaluar këtu. Nga Zogu te Enveri. Monark të dy. Nga Enveri te Saliu. Monark të tre. Çto thot monark? Nuk është kurora, zotri. Është forca politika që ka monarku. Heq këtë doj, vë këtë doj, krijon sisteme si doj, sjell këtë doj, është ai. Bile këto monarkitë e dyta dhe e treta kanë qenë shumë larg nga ajo e para, sa ajo nuk ishte populiste. Këta donin edhe popullin të bërtiste për ta. Këta ja u futi Enveri, pastaj e mori edhe këtë tjetri. Që tani vjen vërdal se s'ka parti. E kuptoni ku jemi. S'ka parti, vjen vërdal, unë jam, unë kam qënë, është i arestuar, nuk kupton fare kjo është i arestuar, ka një pengjere, del në pengjere, broçkula. As një ide. Me gjithë të vazhdojmë diskutimin tim. Në këto momente, vetëm e shpresë që ka, e djata është Partia Demokratike. Ajo klasikja. E cila nuk është në formën që duhet ishte. Kuptohet se Partia Demokratike, ashtu si qishte, e qau Saliu. Por edhe të mos ishte qarën, ishte infjakito, nuk ishte e fuqishme. S'kishte forcë. Cila është arsyeja, pse është arsyeja, ne vetëm konstatojmë faktin. Arsyeja në faktit du të japin rast pas rastit të tjerët. Tani në në dohet një partit demokratike e fort që të kroje bashkimin. Bashkimin është politik. Politik do thot konkurencë. Jo absolutizm. Këtu jemi akoma në absolutizm, të që shpegova unë. Etapat që shpegova unë janë etapat e absolutizmit shqiptar. Rini, majnë në base ka dhe individ veçanë, thosë në base këthejmë dhe unë absolut. Pristin dhe shpresoni, unë them që s'ka mundësi sepse nuk zhvillohet kombi. Ka ngel, kriza politike është kriz individësh. Kriza individve vjen se individet janë pa ide. Fakti që janë pa ide, opinionin publik është i mjegulluar. Qfar të veproj? Nuk ka program. Atere, duhet që të paktën Partia Demokratike që ka një karakter klasik, e cili vlen shumë politik, duhet të jabi mundësin e kësaj devize. A do të jabi? Nuk e di. Ja, këtu e ke një kryetari, nuk e di se qëfar skema shka. Po duhet ketë një skem konkrete për të thirur individ me vlerë. E para, se përbal keni partin e Enverogjës, nuk keni partin e këti e Dinamës. Ku ka partia e Dinama? Ajo është partia e Enverogjës. Nuk e rëzuan dot. Nuk e rëzuan dot sepse doli Saliu për të qenë Enver. Edhe ata thanë, në fillim ata e lanë, partia komuniste u ngeli 1/3. Po kur panë ata që e djatha që po vitën pushtet, një ish komunist kërkoj të ishte Enver, thane kemi Enverin, shtë në duhet Saliu dhe o këthujen këtë gjithë dhe djenë. E kam studuar u me vëmëndjenë. Pse?
se krijoi absolutism të ri dhe donte kult individi. Enver Hoxha nuk ishte politikan, i kishte kult individi. Komunizmi kur e goditi kultin e individit, kjo u nda nga komunizmi. Kjo është dashuria e liderve shqiptarë që duan kult individi. Edhe kjo do kult individi. Saliu donte brohritje, Sali, ti e si e brota, ti e budalloqe, ignorancë. Por ja që e donin. Tani vim këtu. Tani këtu gjendja është rrudhur. Po un kthehem atje ku e fillova. Partia Demokratike duhet ta krijoj. Ja ku kanë Lulizin Bashën, kërkojani dhe ndihmojani. Në qoftë se kjo është një mbledhje që krijon bashkim, bravo na qoftë. Në qoftë se kjo është një mbledhje që krijon ndarje, asgjë. Në qoftë se kjo është një mbledhje që të kalojmë kohën, asgjë fare pastaj. Pra çështja që ndron që për të krijuar një bashkim partish, më falni, për të krijuar një bashkim politik, ajo i eksperienca deri tani me perëndimin na ka thënë një parti klasike duhet ta bëj. Do thoni ju, po ku është forca partisë klasike? Pse s'bien Partia e Punës? A ma tregoni. Nuk është tu e kam zjerë unë, është teoriet e politikës moderne. Nuk bien partitë klasike. Shikojnë në Itali ven nga ven dhe kthehen atje. Kjo që është këtu është Partia e Enver Hoxhës. Le të thonë ata kur rinë me njëri tjetrin me Enverin, për Enverin flasin. Po s'ka çfarë duhet fare, se edhe sikur ta vën si fotografi është punë e tyre. Çështja qëndron se kush do krijojë votat ose kush do krijojë përqindjen e madhe në opinionin publik. Në opinionin publik duhet një parti klasike. Të vetme parti klasike që kemi djathas është Partia Demokratike. Ja ku e kanë Lulzim Bashën. Është do jeti aftë Lulzim Bashën ta bëj apo s'do jeti i aftë Lulzim Bashën ta bëj, kjo do kuptohet nëse ai do hapet. Me të tjerët, do lejoj luftën e ideve. Atëherë do kuptohet se kush do triumfojë në opinionin publik. Kjo është gjithë historia. Nuk ka kohë më deri te zgjedhjet sepse kuptohet që Rama e zvarit çështjen që të shkojë kështu me këtë formacion politik, domethënë formacion të përgjithshëm politik deri në zgjedhje. Të shikojmë, ata nuk kanë gjë në dorë, të dorë në dorë e ka e djathta. Në qoftë se kjo është mbledhje klasike e të djathtës, hajde ta shikojmë me vëmendje, të bëjmë edhe 2-3 tjera. Derisa të nxjerrim në një konkluzion për të dhënë përgjigje pyetjes së madhe të anglosaksonëve, bari mirë na thuaj ku. Nuk dim akoma se ku. Pra, çështja është, kjo është çështja e përgjithshme. Çështja që do të vijë të konkretizohet, do të vijë hap pas hapi. Dhe hap pas hapi do të thotë që si do ta trajtojmë bashkimin, si do jetë bashkimi dhe si do jetë pozicioni i liderëve në bashkim. Çfarë do krijojnë dhe kush do të jetë platforma politike? Po para se të vi platforma politike, marrveshja duhet të jetë juridike. Duhet të krijojë një marrveshje e tillë e cila vetë marrveshja, më fani, vetë marrveshja të jetë jo koncept programor, koncept juridik i bashkimit, do të jetë njësoj si materialet e partisë, të ketë karakter statutor bashkimi dhe liberal. Dhe gjitha këto nuk bëhen dot në një mbledhje. Unë mendoj që të bëjmë një mbledhje tjetër, gjithsesi të mendohet më mirë dhe të krijojnë grupe sipas bashkimit të dy partive, më një anë, dy andej, tre këtej, duhet të krijojnë grupe për të sjellë ide në funksion të fushatës elektorale e para. Dhe a është bashkim juridik ky apo është bashkim social? Nuk e di. Ne kemi ardhur këtu se na thirrën që të kemi kjo, po pa program. Atëre faktin që na kanë thirrur, kuptohet që duhet kërkohet një bashkim, ai që e ka marrë përsipër. Fakti që kërkohet një bashkim do strukturë,
programore, po dhe strukturë juridike, do një karakter statutuar. Dhe më thënë, është kjo parti, krejon këtë bashkim me këtë program dhe me këtë sistem. E bëjmë dot, më ka di. Pastaj, vetëm kjo i trëmbata. Pse? Se edhe në basit të bëjmë këtë, edhe në basit krijoj një public relation normal për vetën tonë. Kundrështarët i Trump, sa është përqindja e simpatizantëve? Pa bërë këtë bashkimin nuk e kuptojmë dot. Njëri ka 10, njëri ka 20, njëri ka 100, njëri ka 2000, nuk ka asgjë. Nuk do të them atë shprehjen e komunistëve që bashkimi bën fuqin, se është e konsumuar, por bashkimi në momentet caktuara është politika më e lartë, që bëhet në funksion të votave. Këtë kisha si ide kryesore të kësaj që thosha, që doja të thonja, dhe ajo që më shqetëson përfundimisht është kjo, cili do jetë sistemi zgjedhor? Dëgjova këtu, vini vërdalli, duhet personale, duhet sistem zgjedhor jo proporcional. Përfundimisht. Do marrim sistemin anglosakson. Unë me kryetarin e partisë, rëzoj kryetarin e partisë, bëjmë kryetar partije. Ka marrë fund, çfarë? Ku e rëzon kryetarin e partisë? Nuk e rëzon dot në strukturat e partisë. E rëzon në, i del për balë si deputet dhe merë fund loja. Kjo është politika, zotri. Është individuale karjera. Unë mendoj që të këthemi tek te ky ligji, jo ligji proporcional. Do të kemi ligj i gjithi një për një. Balë për balë. Vetëm ai krijon figurat. Ligji proporcional nuk krijon figura. Kultin e partisë, turp. Votoj për partinë dot. Po individi? Individi i neutralizuar nga forca e partisë, turp. A më kuptoni? I individi do të jetë gjenerimi desh. Ska tjetër? Në fushat elektorale. Atere, a do t'a bëjmë do t'ne një bashkim të tjil? Që të heqim dorë nga karakteri proporcional ligjit i partis? Që është e pa vlerë fare? Ska asë një vlerë. Nuk ka asë një vlerë. Aktualisht këtë e kanë vetëm vëndet nordike. Ligjin tonë e kanë vetëm vëndet nordike, po ata kanë një zhvillim të veçantë, nuk kanë lidhje fare me Europën, e para punës njëherë nuk kanë kulturë romane, dhe kanë individualitetin e tyre në funksion të politikës dhe të kësaj, dhe të individi tyre respekton individualizmin. Marë e fundë, e kanë arritur me zhvillim, kurse ne duhet që nga një karakter proporcional që kemi në ligjin elektoral, të bëjmë majoritar të pastër. Pik, s'ka rrug tjetër. As një rrug tjetër. Unë për balë bashës, ka marfullë, as më duhet fara e problem. Basha për balë meje, a i për balë ati, këshu e sën politika, nuk e sën politika, votoni për partinë, sën partinë amunë. Kërë e? Elver Hoxha. Pra çështja që ndronë që e mbani mund si tha Enver Hoxha, partia thot flet, tha po, kur që thot partia bën populli, po që thot populli bën partia, nonsens. se popullit ja thosh partia se që duhet thosh. E oke, pra qështja është, atje do jemi, nuk jemi atje, naturisht ajo ishte diktatur qesharake, edhe e rëndë shumë, nuk jemi atje, po gjithë se si mungon individualizmi. Ska kush ka individ, më tregoni. Ku janë gazetat, ku janë televizionet, në qofë se ne do bashkohemi dhe të ketë një konkurencë të brëndshme, janë kuptimin unë të rëzoj ty dhe a i të më rëzoj mua, por në kuptimin që të zgjedhim vlerat,
tona të bëjmë një program elokuent që nuk e kanë të tjerët dhe me anë të këtij programi dhe me anë të statutit të bashkimit të krijojmë risin në opinionin publik. Kaç kisha?